Kuptoj dhe profesorit e papalja, e kuptoj dhe njerëzit këtu. Ore Klevis, kush e tha, o Klevis, kush e tha, shkoni komentoni atje tek tek live-i. Po ti e Nazar, po kanë qenë ora, sa kaloi ora 9 valla. Se me ishin të drejtën i qifsha nënën. Mos e merrni Klevisin brenda Big Brother pra. Pastaj unë mbajta 5 vjetë, që po them këtu, edhe për live edhe për... O Peqinci, o hajde Peqinci, hajde gjëja, me rujt Zoti. tem, e. Peqinci ka rreziku dem, më shoku. Rujt Zoti të gjithëve. Në live këtu. Peqinci Imagjino, ka rreziku me futet tem. Fabio Lara. Edhe na çon, Imagjino të futet Fabio Lara te Big Brother. Peqinci, do E tash çfarë bën Luani, Klevisi apo jo, shkallon fare. Luani ha debi. Ta usha zi. E, më thuj drejtën, nëse futet. Kujt e nxori të tabelën? Mua, më nxori. Nazarit. Nëse futet Fabio Lara në Big Brother, çfarë bën o Klevis? Po drejtën robt. Po fut Fabio Lara në Big Brother. Po. Atëre Klevisi po. Atëre ja qiu motrën pastaj fare Klevis. Atëre shkalloi. E jo, ora që shkallova, do të, po pata mundësi që t'i jap një vot, dhe e jap, vlla. Si qenë për zotin. Po si vota 1 euro bën apo pata mundësi t'i japi votët? Po vota 1 euro bën, mirë, Po çfarë po pata mundësi? Ti ke mundësi t'i japësh një vot. Çfarë është Për të gabim? gjithë është 1 euro vota. E pra. Për të sa e Çfarë po pjesë pata mundësi për 1 euro? Në Big Brother. A japu 1 euro i ke jep jo. Ke Klevis? Kur të ketë pra, kur të kenë prapa ata këtë gjën, çfarë është kjo që Po Klevis, edhe i William. gjatë të bosh. organizojmë ne. Do të heqësh U gjithë Peqinës. blloqet. Çka ke bë blloqe duhet i heqësh. E do të suportojnë njerëzit. Iqi vëlla, se ti ke bërë shumë njerëz bllok për i fjalë për i gjë. Iqi bëju be, thuj, do ju heq gjithëve, po ju lutem, thuj komente negative, mos i bëni. Po ja e the ti vlla, do ju heq vlla, si the dhe Ju Nazari, do lutem ju o heq. çuna, do ju heqi Klevizit gjithëve. Të marrë të fillon prapë në orën 9. Tani mos boni. Boni shaka. Do ju Hajde, heq hajde, vetëm hajde. mos më shani vlla, mos më Me shani. të shajtme nga familja, jo. vlla. E kupton, për një shaka, ju a pranojmë, vlla, ju kam pranuar gjithmonë. Edhe unë Po bëj rri po shaka, bale se shoh. bëjnë ata të moderatorë që mos Ka shkojnë dal, në ka dal ke top channel dhe thot komente, S'ka be. si e bojnë ata vllai, çu ta bëkan ata me komentu Klevis Çelës. Ato janë njerëz të ndryshëm, nuk është vetëm një person. Ata s'do bëjnë gjithë njerëzit blok. Në çdo post, në çdo live të Big Brotherit, Po filtrojnë emrin. Po ata po filtrojnë Filtrojnë emrin emrin tim, edhe ne themi. E YouTube. Vlorës, djalin e Vlorës, e din vetë atë. Djali i Vlorës. Ore, tani një sekond. Kur i bëjnë këto gjërat ata këtë më dha me fjalë do të shtuna si e kanë. Se di kur është. Çdo të shtunë e kam, po. Okej. E, di si është muhabeti, shkruan gjithë Ledion Liços në Instagram. Të shtunë dhe të martë, thotë, a? Dy herë në javë, të Martën. martë. Martën tani të Ka martën. një Çdo njerëz të të zgjuar rrotët mirë dita, po çfarë thua mirë dita, çfarë njerëz zgjuar thua vllai, se i qive motrën në bëri. Të duket njeriu zgjuar ty, ai Vrenozi apo dridhe moj bajame dridhe, që qihet në bëth. Çfarë po thua më plak? Të martën tjetër, ore. Lini, do t'jo heqi gjithë bllokun. vlla. Jo këtë të martë, o çuna tjetrën. Dy prime në javë janë o profesor, dy prime Gjo në tani, javë. o Klevis. Ha. Ore, këtë të martë, ore tjetrën. Të martën tjetër nuk e kanë në Vangjush. 30. Dy prime në javë e kanë thonë këtu me komente. A, atëhere, në datën 30 o Klevis, që do bëjmë lojën ne, Po Toni, kapja audienca kulmit, ne do t'u kërkojmë të hyjnë aty edhe t'u thonë duan Klevis Çelën. E kupton? Jo, ore, qa ke? unë mendoj që nesër ta marrin telefon Klevisi. Këtë marrin telefon. Klevisi. Riris. E mbyllën komentet. Kë komente në YouTube, po si mbyllin dot komentet? Do të aplikoj Klevisi. Po për të aplikuar, ku te Klevisi do të aplikosh atje? Ke aplikuar ti Klevis? Vota ne i bëjmë këtu o vllai. Nuk di o vlla ta aplikoj. Veç TikTok i Ure brother, ure Raldo. O, ti, Nazar. Do i them unë Thuaj në- njëra, anajt kalotit, o vlla. Do i themi pra do futen në telefon nesër pëse. Se ka qenë në xhirime O, gjona. anajt, hajde na ndihmo çike, vlla, futem Big Brother, vlla, ja, vlla. Po jam është artist dhe jurist dhe avokat. Hajde, vlla, të rujt zoti, ja, po. Po ai po ai ndihmon Di- bën dot ai? O, anajt, i po, Të bie ka jurist. kujtesë Big Brother, ja. Të kam çuar CV provizionale thot Toni. Po Ton, po ti ku Ne ku tani e gjete? te Olsa. E, po Ku ta e gjete marrë Ton? një najtin telefon, priti. Ore, protkazi bet në afër, si dia. Dale, dale, merre një herë, Ols merre, mos bëj kështu tani, pa merre një herë. Po ta marrë një, inshallah është zgjut. Po Vangjus, po s'ka s'ta hiq tani këtu se sa ne vëlla, do të më gjet emrin o vëlla. Ore vlla, po duhet peticione e bëjmë ne ore. Nëse duhen firma për shembull, 10000 firma, 20000 firma ne i mbledhim atë. E kuptojmë. Imagjino të mbledhin 9999, dali njëri s'ta jep. Do valla fare. Nuk i shko me dy viza, tash. U kruja. Ti bjeri një në telefon atë bërë është urgjente. Nuk i shko me një vizë. 06 Po mirë ti bjeri, t'ja bëjnë ring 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 ring. Po si ja bën ring ring, po po s'e shko me dy viza. Po kruja. Po profesor, Ha. na duhet një një vlla, një tek që i shkon. Ore Semi o vlla, ta të investoj çika ti ai. Temi, po, po, po. Ai e Me bën. dasht, me dasht anajt i rregullon punën thonë, thot njëri këtu që e njeh. Semi e bën o plako, po të do i zotran. Semi s'ka gjë në dorë vëllai, Semi ka lek. Nuk ka gjë në dorë Semi, o zotëri. Po i shkon në film që online. Ka ka i shko llavi aty, shko. Ja, Po si shkon në llafi e buta si të çlidhe kaj me top qendra, ata kanë ftuar 4 herë s'ka vajt. Mirë, kam thënë 3-4 herë s'ka vajtur, s'ka vajtur se s'ka dashur vlla. Po jo se si shkon llafi. jo. Anaj di thon gjithë ta, vlla, anaj di thon edhe. Ore goni. Fabio Lalës, po Fabio Lalës çfarë ti themi, pse se kemi thënë Fabios ne? Për ta që ke drejtë. Shikoj me ka po flet Olsi. Me anajdin. E, Po o flet Klevis, Olsi? shive që këtë, shive që këtë Vangjushin që ka gjutë tek unë Klevis. I pari që ka gjutë tek unë që ka 200 pik, e tha mua shqiptar dhe gjerman hiqja çik bllokun. Vangjushi. Po. E hoq. Është Vangjush Dakore, budalla, është ai i Durrësit, si bën bllok Vangjushit. Ku di që unë Allah ç'a bëj tu vlla? Ore Vangjush da, ku është? Në njëjën gjithë. Kryetari i bashkisë. Dale se po dale se po flet Olsi tani, të shikojmë çfarë do t'i thoj. Do t'i themi Monika Kryemadhit, Monika. O, o njerëz, sa po bën? o? Aleksi e ka shok Ledionin thot. Thon këtu me komente. Nuk e di sa e vërtetë është tani. Këtu thon me komente këtu. Kë thonë ka shoko? Thon këtu me komente, Aleksi e ka shok Ledionin thot. Tu e shtri që do bëj. Mirë ja bën që do bësh për këtë plakës. Hajde zio, hajde vlla, hajde. Po thoj një llaf edhe Aleksit. Hajde Aleks Visha, hajde të rujt zoti familjen, hajde. Ku e ke Aleksin? o? Jo, po thon njerëzit tu, apo. Qa po thon? Të na hapi një dorë dhe ziu. Për çare? Mos një në një thonë. Po një ata të Big Brother E ziu. ta shoh është live Aleksi prit një. Jo, s'është ndaj. Po ja ti thoj njëri dhe Arbrit ky Olsi. Ti çoj një mesazh, ti çoj një haber. O Big Man. Ore, Arbër e dalin e njoh dhe unë, vlla, e di që rritë lagje Arkimedit, vlla. Ta bëlem gjë mua për zotin. Po ere, o Mirdita, do t'i themi Po Anajit. Klevis. Gjë një sekond. Po dhe ti mos del njëri nga këta që nje pa i pa i çuar një mesazh. Përshëndetje si kalove? E kam me shumë dëshirë të hyj te Big Brotheri. A ka mundësi të thosh një fjalë? Ja, gjë mua, bëja ti për profesor një mesazh. Po mos e bë me emër, bëje një mesazh, e kupton? Edhe çoja Klevisit në privat, Klevisi e bën kopje dhe çoj gjithë me radhë, të njëjtin mesazh. Po, valla, t'ja Kujt çoj është gjithë. me radhë? Kujt? Njerëzve që kanë respekt për ty dhe ti ke respekt për ata valla. Po ku të vetëm ta edhe vetëm në story, valla, ku të vetëm? Shkruaj njerëzve në privat që njeh vëlla, s'njeh njeri fare ti. Po si budallat ja dërgoj kotën. Të njeh njerëz tu për shembull, duke në po s'njeh njerëz tu për shembull, ja, për shembull, ë do të ikin në Amerikë, unë për shembull është Big Mani, apo është Ederi, o Ederi dhe si ta bëj të vi në Amerikë. Apo du të rregulloj makinën për shembull, dhe është i tjetër këtu, them o vlla, e, ku ta rregulloj makinën? Do të kaj ta rregulloj unë. E kupton? Njeh njerëz këtu, nuk e se s'njeh. Po ti shikoj një nga një si dalësh nga burgu atë për. Po s'du të dal nga burgu unë. A je bëri kokë dembeli ti, unë mësove keq aty më duket ti. Hajde mendi, hajde, iko za mirë. Jare se po flet Olsi, të shikojmë çfarë do i kanë thënë Olsi. Ere Olsi apo fol për Olsi këtë me të muhabet po apo? flet vlla. Lere, lere se po shkruan djali. Jo, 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 po flet me atë, më duket ai se Anaidi ti shkruajti dhe i rarë. Po bra, po. Pra po themi takimin, jo lajm. Po nuk garantojmë hyrjen. Po hyrjen dakord, do takojmë, të flasim një herë, se pastaj Se pranon, se pranon, çfarë të bëjmë ne? Po kruja. A vetë që ne të flasim një herë. Po tani Ere ky Averi na bëri kështu, ora Aver, po flet për hallin tonë ti apo për muhabet tjetër vëlla? Lere se po flet, o, lere. Ka mbyll zërin djali. Imagjino Averi flet për të që na i kile kafe. Po Vangjush. O Big Man, o qëra, bisa për ta se mos kam bërë pompa, asnjë gjë që jam unë, më shumë për ta s'kam lënë palestër fare. O Toni. Na bëni çik follow o çuna. Hello. Rrini që rrini. Futini një plusit atje lart. Tak. E na jena ato zemrat një pikshe. Ai ju rrë zoti. jo. Ka një të follow, unë 41 veta follow ju. Ka pas keni qenë në qafira. Pikë se çuna, bëni çik follow dhe na bëni çik zemrat një pikë të lart. Bëni pa follow, follow, follow. S'bëni follow ju pa i thënë. re. Follow, çuna goca, follow, follow. Se po të vrasësh mendjen edhe qysh të fush Klevisin Big Brother e çuna. Klaudia. O profesor, ma i ba Allah, Allah, se bëja të lojnë nga 30, vlla. Të rujt zotit. Ore mos e vri mendjen o shkeva. Respekt e vlla. Do futem live me juve, po në një mes bëj më. Po shok, po këta po thonë gjithë, do futet Drilon Hoxha aty mbrana apo? A futet Drilon Hoxha Big Brother? Apo jo? Po varet o. Gjithsesi ne llafin do ta themi nëpër njerëz o vlla. Po na eci llafi na eci, na eci tani. Do futet të martën. S'e di. Driloni do Kozau do vërë Po Arian Konomit i kemi në një kështu ne, në një kontakt? Grande. U kruja. Po ta në zëmë një tjetër. Ore Klevis, do të bëj një pyetje. Tani ti ke vajtur te Luana, ke vajtur tek Arian Çani, ke vajtur në emisione të tjera vlla. Të kanë kontaktuar vetë ata apo e ke kontaktuar ti? Më kontaktuar. Po ta kanë emisionet e veta, vlla, nuk është se... Ore Po, dakord. Jo, Allah, Më kanë ftuar, më kanë ftuar, më Të, kanë të kanë ftuar ata, Muxho. okay. Shkoni prapë çuna tek YouTube se kanë hap komentet. Komentoni prapë. Po se e kam në hapur prap. Po. Po tani e japin live në YouTube atë ata, Big Brother. Jo më vlla, jepet live, edhe hidhet në YouTube pastaj. Çka ka dhënë? Mhm. Mm Komenton prapë në YouTube. Tani e kanë hedhur eh, si video ata. Po. Nuk di kanë hedhur apo video, po më duket se kanë hedhur. Po kanë hedhur video komentohet prapë aty. Edhe ato komentet që kanë kanë shkruar më parë ka kanë ngel aty, ngelen aty. Okej. Në episodin 1. Tani 1.2 milion views, qysh i quajnë këta babale, që 1.2 milion njerëz të ndryshëm kanë hyrë? Po. Hë? Po. Po, e di çfarë ajo, profesor? Një njeri është me një telefon. Me këtë telefon që po shoh unë tani. Po se unë e shoh prap, po me telefon ndryshëm që janë dy. Edhe unë shoh prap, me telefon tjetër që janë tre. Okej. Me çdo IP tjetër me fjalë, e kupton? Astrit Mata ka komentuar Klevis Çela. Komentoni të gjithë, duam Klevis Çelën çuna. Shkoni të gjithë atje, komentojnë. Klevis, duam Klevis Çelën. gjithë, Klevis Çela. Jemi të duam Klevis Çelën. E di çfarë ndodhi tani këtu? Lutë. Ervin Manaj, Klevis Çela. Çulo, Klevis Çela. Jemi të gjithë atje te YouTube-i. Klevis Çela, Klevis Çela, Klevis Duam Çela. Klevis Çelën, vetëm kaq. Duam Klevis Çelën Big Brother, kaq. Klevis Çela, Geni Rera, Geni Rera, Klevis Çela, o me zemra Klevis Çela, Çufo, Çufo, Laska, Klevis Çela. Në vazhdo të Shkoni të gjithë atje, 1, jemi 2, 3, Klevis Çela. Çela. Goca gra, i rujt Zoti gjithë. Stop. Ku je? Çuna, Një shok shoqe 8 sekonda më para se Nata Çela i duam fusi Klevis Çelën. E, Shkruani Do gjithë ta- atje te YouTube-i, duam Klevis Çelën. ko- komentoni Edhe në postime atje te. duam edhe elektronikë Klevis në privat. Çelën. Edhe në postime. Duam Klevis Çelën, duam Klevis Çelën. Olsi çfarë do na japësh? Jo, jo, s'ka, s'ka hapa i telefoni, që të fol me një shok. Se si ka shku mesazhi, më, se po t'i shkon. Lajmi i keq është. Komentoni të gjithë çuna, të gjithë, të gjithë, të gjithë duam Klevis Çelën, duam Klevis Çelën, të O gjithë. Nazar, mere, o Nazar, mere çik Sami në Dubai në telefon, atë kam vlla. Po deshe, po deshe më. I- Nuk i bën ai numri, vëlla. Ai që kam pasur si bën. Kam një i muj që s'flas me sa në telefon. Nuk i bën ai numri, se di pse. Komentoni të gjithë çuna. Një numër që kam pasur si bën. Kam pas 3-4 numra ke telefoni tjetër, por e kam hequr telefonin. Po bësh vizë me zot, dy kohë kam vetëm ku jeti, ku jeti në orë. Komentuam, ju rujt Zoti të gjithëve. Na lejnë Klevis, na lejnë të takim Klevisit i thash. Ku ti the o Edi? O profesor, Hmm. i thoni Zamit la, për mua, ma se fut Big Brother. O baba, i thoni Samit ma se fut Big I Brother. ka thënë Ederi, o vlla, ka thënë Ederi Anajtit, më lej takim me me Klevis Çelën. I thoni të gjithë, vlla, i thoni të gjithë. E ti gjon apo them unë apo s'gjon? I ka thënë Ederi po them. Respekte për Edrin. Tani çka ka thënë? Ka folur me Anajtin? Respekte për çunat e 5 majit, vlla. Po të thonë të tjerë. Fiks edhe ju të tjerë, po i bëni mesazh gjithë Anajtit, do vë takim Klevisit. Në kruje. Jo, Anajti do vlla, se Anajti në qoftë se ka, ka në Europë shumë i thonë ai llaf, o vlla, se Anajti s'ka aq aq akses aty. E partner në krim, ku jeti? Çuna komentoni të gjithë duam Klevis Çelën. Hajde tani. Duam Klevis Çelën, komentoni të gjithë. I Duam shkruani Klevis të gjithë, Çelën. komentoni atje, komentoni atje. Takim tash. A fole, a fole në telefon të më ta shkruaj mesazh o Edi. Espilon. Të zoti. Pastruze. U vën gjush. Ore diku. O profesor, ku të komentojnë, o vlla? Tek eh, ajo e në YouTube. Te Big Brother në YouTube, te faqja e Big Brother në YouTube. Duam Klevis Çelën Big Brother. Vjen njerëz zjarr të gjithë. Okej, Edi. Ju rujt Zoti. Po plis edhe Vrenozi për Klevisin që para, e gjuhet. U eri. Duam Klevis shpejt. Po Klevis, ke pasur komente këtu? Jo, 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 të hapura. I keni të hapura çuna komentet. I keni të hapura në YouTube, o, s'ka si mbyllen në YouTube, o, vllai. Po çuna do bëni edhe edhe 100 komente shpejt e shpejt. Edhe 100 komente. Ah, Lodh me këto komente, kush do që vjen këtu e gjunat pa be botak. Edhe 100 komente në YouTube, Zaten te- kokër bllokut. në YouTube te E Big njerëzit Brother. bën vet. Atje ku shkoni Big Brother në YouTube. Njerëzit 300 tu komente. thonë, njerëzit tu thonë o vlla Lena të shkruaj Klevis Çela atje, po Klevisi nëna ka bllok. Ora shkruan gjithë atje, vlla. O Bëj Isha një për thirrje, blogu a çuna, ver, ma bëj një bëj një thirrje njerëzve tani edhe ti dhe babalja të bëjnë një koment atje. Edhe e mbyllim për sot. E mbyllim diskutimin ore për sot ore. O, e di çfarë po thon këtu profesor? Mm. Është ai emisioni që ka Të si bie sot kur është ajo fan club, e ke parasysh? Jo ka Jo ka Që komenton ta Big Brotherit. Ha? Komenton një atje te fan club. Një trash një që jeton në Athinë që s'e kam idenë fare se kush është. Fan club. Është greke. Video s'ka krevat e mo. Komentoni duam Klevis Çelën Big Brother. Fan club e ka, fan club. Thonë njerëzit tu në komente. Dorez, djema, djema, dorezën, O djema. çuna ndry zot, o eri, o çuna. O VM, o Trobojan, o ore për kokë të plakës. O Klevis, duhet ju heqësh bllokun çuna Klevis. Do të jashim, o, do të jashim. Snipe Klevis foli lojës. Snipe Kush e ka? Klevis. Kush e ka mendjen dhe lojës? Re. Klevis do lodhesh një apo? E shumë dobët, po normal që është dobët Big Brother VIP, po si e Klevisi aty çka kuptimi ka? O eri Gezi, truj zoti, o shok. Respekt, o Vangjush, user. U gnon, kruja, o babuq. O babuq tre pikshi, ku je për kokë të plakës e na iku pitke e mëndës, o brother. I shkruani atij Ledioni dhe në Instagram, Ledion Liço e ka. Shkruani në Instagram, Ledion Liço në Instagram, i shkruani privat. Gjithë, duam Klevis Çela e Big Brother. No, çuna, më kanë. Edhe atje te YouTube-i, zja. Të njëjtën gjë. O ero, dhe ty e vllai, truj zoti. Edhe për postime. Në YouTube e kanë mbytur o Klevis të gjitha komentet janë për ty. I rujt Zoti, faleminderit. U gno, Këtë vit është mundësia më e mirë për të futur vëlla, thot njëri, ha. Andi Koka oficial. Respekt e shqip. O kruja natën trujt zoti. Ka po të tjetër pa o Vangjush. O 10k komente vjen ka o shkruar në babuqi YouTube. po bën follow se ka ndruar adresën prap. O kruja. Mos komento ashtu se s'të marrin, pastaj mos bëj gjeste ri i qetë thotë, e, e kuptova. Igli, Aureli. Kush thotë shumë? Jo, thot një koment- thot një komentues. Po komentojnë, po e shajmë, ne po themi, Jo, s'po shaj njeriu, mo. ne po themi të futet o shok, ne s'po shajmë. Po, s'po shaj njeriu shqipe, ti që Ne bëra po të protestojmë që të futet. Mos i lexo gjitha komentet e Klevizë, na lodhën na trut. Do vjen do ta fusish pucit të nam vërdall. Këtu kanë komentuar o Klevis më të shumtë pozitiv. 90% të komenteve. Faleminderit, rujt Zoti. Are ju se se që dhe motë shtatë të të komente për ide. Na Po lodhën. çuna mendim për lojën e Semit nuk jap. Do ta jap nesër, sot po flasim për Klevisin. Po ti, ore, se s'kuptojnë ty, ç'të duhet ti me mendimet o vë? Çfarë analisti këto? Ha? Analisti këto ku je? Po kur të tjerët kanë analizuar për mua, unë pse mos të analizoj për të tjerët? O lëmoj. Kush ka analizuar për ty? Uf, mo. Tani me vërtet ajo loja që puni Sami, për aq pikë sa shkoi, ai ishte shumë a pak. Dështim. Dështim thuti profesor? Dështim. Ë, jo, për atë ishte fitore. Për atë personalisht është fitore. Unë ja kam thënë para lojës, i thash që në mënyrën se si do marri loja,. Ti do, do fitosh, i thash. Edhe ai fitoi. Po. Se ai vetëm çanditën pati. Në 17 milion euro, pati vetëm çanitën, vlla, me 14 milion pikë. Atë djalin. S'ishte vetëm vetëm s'ishte vetëm Kanita. Tani baba le unë flas ku ka gjuajtur miliona euro. Po pse ai se pe Aleksit me 1 milion pikë thata? Vlla. 1 milion pikë, 944 milion 4000 pikë ka gjujt, 1 milion pikë vlla. 10000 dollar. 10000 dollar. Çfarë të bëjmë? Ha? Çfarë të bëjmë? Urdhë. Çfarë të bëjmë? 17 milion pikë ishte të pastra Semi, jo short. Për zotëri, unë e di sa pikë ishte 17.4 kishte të pastra. Bravo, aq kishte, po, bravo. Tani në 7 17.4 milion Semi. O baba, le të kam vëlla, gjë një sekond. Gjë një sekond. Një sekond, vëlla, një sekond. Nuk po them brëshë, a mund të qenë 17.4, 14 ja ka gjithë Kanita. Tani a ka mundësi të më dëgjosh pak të lutem? Në 17.4 edhe unë po të bëj një lojë nesër me Klevisin ose me ty, po si arrita unë 17.4 me lekët e mia në xhep, po të ma besh. Mua që s'jam miliardier. 170.000 euro. Po mirë, Jo, jo. Stepi si, si ka gjyt vetes. Ka gjyt vetes ajo, shoku. Jo, nuk i gjujti vetes. Po pra. Unë po them ore, Semi ka fituar ore. Semi në lojën e sotme, unë të jem Semi sot, kam fituar. Se Semi sot i ka vajtur vetëm Çanita, po them prapë. Re. Ka fituar sepse ka kuptuar që këtu janë për të marrë, nuk janë për të dhënë shoqëri dhe respekt. Ati, ati respekt i dha vetëm Çanita sot, o vlla. Kanita Nga këta që ju gjuh fort kë, ë? Kanita, Kanita e ka Ore, pa i ka respekt, Kanita. gjuajtur, ore vlla, ai ka Po gjuajtur vlla, lekë një sekondë, një gjithandej, sekondë. ore. Kanita si gjun 20 milion pikë në ditë ajo shoku, po ti si gjë. Sa? Sa pikë gjun Kanita sa i apo jo? E sa pikë gjun Kanita sa i? Ë. Normal që do t'i vej. Unë flas qa pash. Tani, Tani, Ore, dakor, ore, ne, ore, profesor, unë për veten time sa mundësi kisha, isha aty, vlla. 6000 pikë Ore, e gjujta, babare. aq kisha unë, vlla. Ore, babare. 600 euro, 600 euro e gjujta. Aleksin Ore, e pash aty. Edhe shumë tjerë që në TikToku i kanë pa aty. E kupton? Ai sa mundësi Tani- kanë pasë se çfarë do bëjnë. Ore, edhe Klevisi me babale. edhe Klevisi me një Po, edhe po, Klevisi me po, po, 11000 pikë isha ore aty. babale, po Po kush të të isha në thënë? mëngjes Ore babale. 320 320 dollar kisha të fundit. Unë vetë personalisht i kam E thënë meritoj suportin a mua. Unë si me vetë story, si me personalisht kështu. Edhe i ka kam marrë se shqiptari shkruajtur, jonë, po Klevis, gjë një sekond gjë. Unë vetë personalisht i kam shkruajtur me Ato shpirt, isha me ja, olla. fitore, i kam S'ka dhënë tre nevojë bravo pikshin, për normale. edhe nuk i kam hedhur asnjë lule. Unë Me me ka shpirt zënë, ja kam bërë story Mua live-in, ka suportuar. i thash urime dhe inshallah fiton, i kam dhënë tre pikshin, kam ndaluar në stop, isha në makinë, i vura atë në mes të rrugës për ta parë lojën, e pash, mu bë qefi që fitoi dhe ka fituar, po ta them prap, ka fituar dy fish sot ai. Një fitoi lojën dhe një kuptoi çfarë është TikToku ai, se ai kishte nevojë ta kuptonte edhe një herë Ore, tamam, një zotëri, tjerë. ti kupton një gjë, ti kupton se ti ti dhe gjithë njerëzit tu ti kujt ju kujtoni se je budalla. Pa ai që ka bërë ato lekë profesor nuk është budalla. Nuk, Mund të ore, jetë me zgjuar nga ty gjë më gjë. Mund të jetë me zgjuar nga ty dhe nga unë, e kupton? Ore është Tani ne s'ka dim diskutim shumë që mirë. është ore. Po ti po se Një- se po them ne ore dim vlla. shumë- Kush të Ore, tha ty që ne është dim budalla? shumë, ore profesor, po çfarë po preti na këta tash këtu? Ti po pret tash na ata që vjen të gjun semi nëpër live, të vjen të hedhin pikë mbrap. Kush ti hedh Jo. pikë më mbrap, o shoku? Ti? Kush të respekton ty sot, o vlla, janë pak njerëz që të respektojnë sot, o shok. Çfarë Nuk e di, kujton ti, e, o vlla? Qysh nuk i dihet? Po janë të Ore, pak, do vlla një të po respektojnë, miro. o shok. Ai i hodhi 1 milion euro babales. Babalja mos i hedhi 100.000 euro. O vlla, babalja i hodhi të vetën, i hodhi 600 euro, s'kam të hedh më. o Ore shok. jo Zero ti, o shpirtin. jo ore. I ho, ore jo ti. Profesorit i hodhi 1 milion Unë ato euro. 600 euro kam let 4 ditë tu që i kam, po po ta hodha ti to vlla. Ore a ka mundësi e vlla? Tash çfarë të Ore, bëjmë? ore i hodhi profesorit ore 1 milion euro. Profesori na 1 milion euro mori 500.000 euro i futi në xhep. Po 100.000 euro nuk ja gjuan dot mbrapa. O Vlla, unë atë për veten time unë pash uh, Aleksin aty me 1 milion pikë. Po. Pash një ditë, pash ca tresh me 1 milion pikë, po se më mend emrat tash. Pash ca e, veta të tjera aty. Po ca të tjerë s'isha pa fare nëpër live që i gjujtën. S'kam pa fare nëpër live tona, e kupton? Na Ishin këta të huaja shqiptarë ata- që njihen, ishin të na huaja shqiptarë ata që njihen vetëm Aleksin kanë parë aty vlla. Asnjë tjetër. Unë nuk flas me emra o babale tani, unë Unë po flas në flas unë, përgjithësi. ma çfarë ve ka? Vetëm Alesin kam parë aty. Është e drejta jote. Për mua, i vetmi person që ati ka vajtur në lojë, me logjikën time vlla, ju kërkoj ndjesë atyre. Jo, Po mirë njerëz ka po flasin për Babalja. Bugattin dhe për Alexi Bellën ka o vllai, se qenë- Bugattin e Bellën e ka Babalja- mbrapa vetes gjithmonë. Ai dihet e më. Bella aty do ja të zbeth llafën më Unë për veten time personalisht, ma bendi halal, unë e live-i i Por e lëre se nuk po them për këta pikë të vogla, unë se ka pas ashtu pikë të vogla ka qenë Klevisi, ka qenë Laçani, ka qenë Gëzimi, ka qenë Vlla. Gëzimi aty, ka qenë shumë të tjerë o vllai. Nuk po O, flasim për babale. pikë të vogla, po flasim për këta O, që kanë babale. gjujt pikë të mëdha. O babale, Ha. a e di si e prisja unë lojën e Semit? o? Ishte top lista 10 milion, 5 milion, 10 milion, 12 milion, si që ishte Çanita, Allah. E prisja top 10 që ishte Ore, ashtu. ashtu e prisja, ashtu e prisja edhe unë fatikisht. Atëherë ti flasim gjërat ashtu siç janë. Ai sot ka fituar. Shkoi 34 milionë cash money, në herë dysh, 17 milion pikë 4, 17 pikë të thata. 17 milion të thata. Ai sot ka fituar. Kaq. Sa leki bie 70 milion? Si erdhi ajo Valeria? Ku di unë kush është Ha? Valeria o Ina? Sa leki bie 70 milion që janë gjujt lek thata? 170.000. 170 mijë. Po që Jo ka mos i hedhur bëni 70 mijë, o vlla, që 85 mijë o vlla i vën Semit. Ore sa janë, sa kanë paguar publiku që i ka Nëse blerë. anyway, ato lek ai e tha aty vlla, ato lek janë për spitalin e Lezhës. Më duket se Po, e tha. tha, A, e po, tha. ore nuk ka lidhje leku o vlla. Po tha parë mbrëmë, vlla. Ku me ne ishe ndritar. Ore nuk ka lidhje leku o babale. Se ku do vej sa mori si do i bej. Bravo i A qoftë. kemi mos ai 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 lek ashtu lek spitalesh ka fal ka ju ka dhuru njerëzve ka 100 ka 100 pa se Jo, Nuk ke bën lojra drejtë, Semi, o bravo. vlla. Semi nuk bën lojra për për lekë, o shok. Këta Po e kuptojnë di gjithë me tip njerëzit. nuk ka lidhje, ai e ka bë ashtu për zemër gjatë që edhe po 85 dollar jo euro, Jo një 85 sekond, dollar. o babale, a di çfarë po mundohem të them unë? Ai Po. meritonte më shumë, o vlla. normal që ka Fitoi, merituar. fitoi. Ai meritonte 10 fish të asaj që njerëzit vajtën. O vlla, do Edhe të vinte loja të paktën, do të vinte loja të paktën 100k. 50 milion të ishin pikë thata aty, e kupton? Ai meritonte 10 fish, o 10 fish ore. Kaq. Ore, Ore, ta 100k, them do vinte unë loja live, 100k ai isha në rregull. meritonte të kishte 200.000 veta, 300.000 veta. Live. Ore ju, ore gjani sekondë gjani ore. Sa vetë Ai- Kurse në suportin e Gifte e meritonte jo 10 fish, sa vetë 100 fish vlla. sa veta 40 kishte live. 40.000. I kishte Kupton, duhet kishte 300.000 veta vlla. O Olsi. Nga suporti që ka dhënë ai populli tu. Çfarë Nga thua? 4 bre? anët, a 10 anët, nga 100 anët, sa. Duhet kishte o vlla. Fitoi, fitoi. Fitoi. Loja, kjo tregon o aver që bëj mirë sa të duash. Njerëzit vlla duan dallaveraxhinj, budalli edhe mashtrusë. Po s'bëhet fjalë, po po po, po si e dallavere s'të do kush e valla. Bëj mirë sa të duash. Mua më rrau ka prolli ore. Edhe Sami vet më shumë i gjithë këtë dallavere. O Olsi, dëgjoj sekondë ore. Edhe Doza dhe Samit vet, edhe Samit vet më shumë i gjithë këtë dallavere gjithë. Ore më dëgjoj sekondë ore. Është vet ideja, jeta është vet. Dëgjoj sekondë ore. Mua më rrau ka prolli o shok. E deklasuan ka prollin, ka shar UÇK-n, ka shar këte, ka shar ate, unë doja ta fusja në fuqi me mut, më rrau me publik ore, e doni ka prolli më shumë se mua ore. Ore më rrau ka prolli ore. Gjuajti babalja, gjuajti dhe ai shok, ore i thash unë, putu ore se, na mori Po po. lumi. Po po. Më rrau o vlla, kam gjuajtur 5500 dollar unë nga xhepi ore. Tek Për mos loja më rrau Kaprolli, ka po. prolli, se më rrau ka prolli ore. Ah, u shazë. A e kupton ti o vlla? I ka gjujt vet lekët o vlla, edhe lekët që kanë Jo, jo, gjujt i ka ky gjujt tha. vet lekët, Ky tha profesor. atë ditë, ky më tha atë ditë babalja na burga ne kne, lekët i ka gjujt vet ky. Edhe lekët që gjujta unë, mi ka dhënë mbrapsht, edhe lekët që gjujta unë. Më rrau ore ka prolli ore me publik dhe i thashu ka prolli. Ore, ka prolli thashu fitove ti me publik. Pavarësisht se unë të rrava ndryshe. Kjo tregon Pas kam vlla bërë që një bëj lagë me çfarë njerëz. të duash këtu, bëj sa të duash. Këtu vlla janë, O can, ku je zemër? I kam pa, profesor, i kam pa. çfarë thua ti? ore? Normal që e duan. Po le ta duan e vlla, unë po e them, ë. Çfarë më dësht më? Unë do e them, më shok. Më rrau me publik. Bravo i qoftë. Unë e rrava me ekonomi pas. Ai nuk e meriton të drejtë. Ja, lojën në mënyrën se si vajti. Edhe kaq, është gabim i. Atyre që ai ka suportuar që nuk i kanë dhënë një shkëndi suporti tamam si duish sot. Është gabim, kanë gabuar, me atë kanë gabuar njerëzit. Me atë kanë gabuar. E po mirë, ti çdo vetë gjëra tash, se ai s'është i vogël o plak. Unë s'kisha mo aty, se po të kisha mo, mo t'i gjush robt. Mendova se merr 700 k dije, fatikisht që bëna, se i bëna, i plotësova dije ato. Unë aq kisha, sa po të kisha, sa të kisha, ja. Po s'ka mbaruar koma, thashë do 44 orë të mbaroj. Fare, fare. Ore, ore baba, le gjë sekondë, o vlla. Nuk ka lidhje, ore po them ore. O vlla, ka gjuajtur jo pika jo. Çka gjuajta 60 k gjuajta në këtë, s'gjuajta shumë. O, o babale, ai ka gjuajtur çmenduri nëpër njerëz, o vlla. Ka gjuajtur 10 milion pikë të pastra. Në tek loj 5 minuta, loj për adrenalin, fiton Nazari apo Babalja. Si s'ka rëndësi se sa gjuan, rëndësi ka pjesëmarrja. Po ka rëndësi e çuna ka. Ja di si i bie këtij muhabeti. Unë ore Arkelino, të ftoj ty për dreka për darka tërë kohën. Të jap edhe na 5000 euro t'i fush në xhep t'i marrësh me vete, ti ikësh në shtëpi. Ti i mbledh ato lekët e mia, i bën 500.000 euro, edhe pastaj më jep mua ujë po ma mbush te çesma, e thoj kaq mundësi kam. I bie shfrytëzim ajo, o Arkelino. Nuk i bie s'kishe mundësi. Me i shifsha mu të dha tjetri 500.000, po ti jepja, jepja i 5.000, po vari ka. I bie shfrytëzim, o Nazar. Po i bie shfrytëzim, o, kam vlla. Po jepja 5.000, vari ka. Po i bie shfrytëzim. Ore unë jam kapur me semin. Dy luana apo jo. Po i bie shfrytëzim. Ore do 500 milion. Po jepi 400 do mbaj 100. Po edhe unë më vdekshë edhe unë do të kisha gjujt 2-300 vëllai aty, po si isha. Ore, të dha 500. Qëllova, qëllova në makinë të shtëpisë, isha në qendër tregtare, harrova këtë. Se unë e pash deri te e gjysmë isha aty e pash ishte hap live. Hypa në makinë hutova. A di ku që ka gjujt 200. Po aver, a di ku qëndron? Vëllai, ka merituar vëllai. A di ku qëndron diçka o aver? Unë se unë për shembull unë e kuptoj situatën. Unë po të isha ka gjujt 40 milionë cash. Unë po të isha për shembull që doja të bëja ndonjë manovër. Ai I kisha gjuajtur 1 milion pik Semit, edhe edhe ishte një investim edhe që te Semi po, që 1 milion vite ta mbante mend për të jetën. Po nuk e bëj dot unë vlla sa për sy e faqe. E kupton? Semi sot kishte Semi sot kishte nevojë për njerëzit që ka respektuar vlla, ta respektonin një të katërt. E di si ishte muhabeti sot aty, sot ishte muhabeti gjithë këtyre njerëzve dhe këtyre femrave dhe gjithë që është fut nëpër live që ka gjujt ditë për ditë. Edhe Aliri 1 milion o cash, gati. Po, e po. 3-4 veta gjujtën 1 milion o cash, ka vita o vlla, o cash. 3-4 veta gjujtën 1 milion, tjerë kanë gjujt në kanë vita gjujt 4 milion, bëj llogari vetësh ti. Po, Njerëzit që ka suportuar të paktën nëpër live, e kupton? Që i ka gjujt sikur në një TikTok që i ka gjujt këtu, të kishin mbyll live-in, të ishin gjithë atje, ti ishe sikur një avion. Ai s'e kishin mundësi. Prit ku vajti. Emanuel.